Rregullat të reja i shëndalojnë altoparlantët dhe kufizojnë madhësinë e grupeve turistike në 25 persona, kanë hyrë në fushi në Venecia. Masat janë futur për të kufizuar ndikimin e mbi turizmit në qytetin italian, thonë zyrtarët sipas BBC. Kanalet e lagjeve historike të Venecia se bëjnë qytetin një nga vendet më të vizituara në Europë. Venecia prezantoi një tarifë hyrjeje ditore prej 5 eurosh në fillim të këtij viti, pasi fillimisht ndaloi anijet e lundrimit të ankoroheshin 3 mujorin e vitit 2021. Biturizmin konsiderohet gjerësisht si një nga çështjet më urgjente për Venecian, e cila ka një popullsi prej 250.000 banorësh dhe ka më shumë se 13 milion vizitorë në vitin 2019. Numri vizitorëve ka rënë që atëherë, por ata pritet të tejgaloj nivellet para pandemis në vitin e ardhshëm. Venecia ka parë një eksod të banorëve vendas nga frika se turistët mund të pushtojnë qytetin historik të ishullit. Ocio, një shoqat qytetare që ndjek banesat në qytet, tha në një përditësim të fundit se lagja historike kishte rreth 49.000 shtretër për turistët për të marrë me qira, më shumë se numri disponueshëm për banorët. Ndryshimet në rregullat e turizmit vijnë pasi ekspertët nga UNESCO paralajmëruan vitin e kaluar që Venecia mund të shtohet në listën e vendeve të trashëgimisë botërore në rrezik, pasi ndikimi i ndryshimeve klimatike dhe turizmi masiv kërcënojnë të shkaktojnë ndryshime të pakthyeshme në të. Organi kulturor i OKB-s nuk e shtoi Venediku në listën në fund, pasi njohu përpjekjet për të adresuar problemet e ishullit nëpërmjet një sistemi kundër përmbytjeve dhe masave për të reduktuar ndikimin e turizmit masiv.